Fshati Lubonj vetëm 3 kilometra nga bashkia Selenicës, si shumë fshatra të tjerë, po përjeton braktisin masive të banorëve të dikurshëm. Ky fshat dikur mbliste banorë nga e gjithë vendi, pasi regjimi komunist internonte atje familje nga Veriu dhe Shqipëria e Mesme. Dhe kjo bëri që Lubonja të kishte mbi 1000 banorë dhe për këtë arsye u ndërtuan edhe pallate. Sot, edhe pse fshati ka një rrugë të shtruar dhe ujë në banesa, banorët sërish e kanë braktisur. Ata që kanë mbetur, tregojnë arsyet e këtij shpopullimi. Po tani, na 90 e tutje, nuk pati. Na 90 e tutje tani, undan. Ikën komplet të rritë. I kanë një rrugë plejt tani. Të rinjë që largohen, nuk ka po, të rinjë. Po, po të rinjë tani, ku do shetë këtë uaj? Nuk tërsh, kur s'ka. Vetëm plejt kam ngelur. E para Lubonja ka qenë një fshat interogen, përzije të harum, nga të tërë anë dhe Shqibris. Tu ka qenë 250 familje në edhe njëshim, sot janë gati 100. Diu nuk thërën ata, si që eshe kjo që dhe rri. Edhe ajo gjithë bi, se më eshe me mirë dhua. Shteti Shqiptar s'ka u dheqe. Fatkesisht mundësia që Lubonja të rikthej banorët e saj autokton, thuaj se nuk ekziston. Dhe për këtë arsye, ky fshat do të mbahet mend si fshati i internuarve.